Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se vendimi për çështjen e dinarit e ka marrë Banka Qendrore e Kosovës dhe se do të mbështetet nga ekzekutivi. Kurti ka mohuar pretendimet e Serbisë për incidente pas këtij vendimi. Këto komente kryeministri bëri pas homazheve në Podujev. Për çështjen e euros si e vetmja valutë si mjet pagese në Kosovë, na prin Banka Qendrore e Kosovës, ajo e ka marrë vendimin për rregullin e re, ajo e ka bërë planin 3 mujor të tranzicionit më 10 hapa, ne do të mbështesim këtë plan për aqë sa kërkohet edhe ekzekutive me dikasteret e vetë. Jemi në rrugë të mbarë dhe është qartë se për kundër paralajmërimeve apokaliptike nga Beogradi, praktikisht nuk ka incidente në teren. Edhe në Leposavec, zveçan, zubim potoke në verit Mitrovicës, në për lokalit të ndryshme paguhet me euro, por gjithashtu edhe të mos harrojmë se janë bitrët të 3.000 gjerëllugari, ku serbët i marrin dihmat e tyre në valutën euro që u ajep qeveria Republikës Kosovës. Ne nuk jemi për të andalur dihmat që vinë edhe nga Serbia, por nëse ato dërgohen në dinar, duhet të bëhen euro në Kosovë. Kosova e bëri edhe një hap drejt antarësimit në Këshillin e Evropës. Komiteti për Politikë dhe Demokraci Asamblesë Parlamentare ka miratuar raportin e raportuesës për Kosovën Dora Bakojanis, ku konstatohet që shteti ka përmbushur kushtet për të bërë antare e plot e Këshillit e Evropës. Tani hapi tjetër do të jetë një debat plenar që pritet të mbahet më 18 prill dhe pastaj një votim nga e gjithë asambleja për opinionin statutor. Kosova ka aplikuar në majin e vitit 2022 për antarësim në Këshillin e Evropës. Antarësimi i saj është kundërshtuar vazhdimisht nga Serbia. Presidenti Avjosa Osmani ka përkujtuar 25 vjetorin e masakrës Izbicës së Skenderaj. Kujtesa historike është në funksion të respektimit të së kaluarës son dokumentimit, si kurse edhe ndërtimit të së ardhmës, ka shkruar presidentja. Si pasaj, mizoria në Izbic bëtët e skalitur në kujtesën ton, duke na sjell në vëmendje çmimin e lirisë. Kryeministri Albin Kurti ka kujtuar demonstratat e 27 dhe 28 marsit të vitit 1989. Kurti në një postim në Facebook ka shkruar se policia e Serbisë gjatë këtyre demonstratave ka vrar 25 demonstrues dhe ka plagosur 603 të tjerë. Kurti tha se demonstruesit po kërkonin të drejtat politike duke e kundërshtuar shtypjen dhe instalimin e regjimit diskriminues dhe kriminal të Serbisë. Në ditët që i pasuan këto demonstrata, 1200 demonstrues shqiptaru burgosën. Drejtori i policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, ka deklaruar se janë në dieni se grupet kriminale serbe po përgatiten dhe trajnohen në kazerma ushtarake serbe për një sulm tjetër ndaj policisë, por sipas tij, policia është e gatshme dhe ka kapacitete për kundërpërgjigje efikase. Aja që ne vlerësojmë është që ne mund të kemi grupet të ngjashme si kurse grupi Bënskës, nështë ta me numër më të vogël se sata, por që tentativa do të jenë që ata të jenë më të përgatitur profesionalisht, do të jenë do të njerëz ekspert të fushave caktuara që mund ta godasin policinë e Kosovës për interesat tona në veri të vendit. A do të ketë ndonjë invazion, agresion ushtarak nga Serbia në teritorin e Republikës së Kosovës? Kjo çështje që duhet me diskutuar në nivele të tjera. Mirë po ne si polici, kemi kapacitetet tona të përgatitura profesionale që mund ballafaqu me çfarë do sulmi te këtyre grupeve kriminale terroriste. Ndërsa për pjesë të tjera është përgjegjësi e KFOR-it, është përgjegjësi e forcës sigurisë, normalisht edhe policisë Kosovës, nëse vije deri te konfrontimet, por që me grupet kriminale të këtij niveli edhe këtyre përmasave, policia e Kosovës është e aftë me kryt detyrat e veta dhe me i dalzat kofeve të Kosovës të pashtu qytetarëve të saj. Po këto janë tentativat të Serbisë që të regoj që është afer kofeve të Kosovës. Kë ka qenë një prezencë e ushtrisë serbe gjatë javës që shkoj. Janë informacionet të sigurua dhe pa me sigurua nga institucionet e sigurisë Kosovës që punojnë rreth kofirit. Kuvendi Kosovës është mbledhur në seancë të jashtëzakonshme për të shqyrtuar kërkesën e opozitës për themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar për procedurat e prokurimit të negociuara pa publikim për të njoftimit për kontrat në Ministri dhe Ndërmarrje Publike.
Me këtë rast, nga opozita ngritën akuza për abuzime në lidhje në kontratave, për çka edhe kërkuan hetime nga prokuroria. Ndërko nga partia në pushtet, thanë se arsyetimi i thirrjes së kësaj seance nga propozuesi është i pavërtet, derisa u than opozitarëve se koha e tyre ka ikur. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë vazhdon procesi gjyqësor ndaj Hashim Thaçit, Jakup Krasniqit, Kadri Veselit dhe Recep Selimit. Edhe sot pritet të vazhdoj dëshmin ish diplomati amerikan Sean Burns. Një ditë më parë pyetur nga avokati i Kadri Veselit Ben Emmerson për strukturën komanduese dhe rolin e shtabit të përgjithshëm, ai ka deklaruar se asnjëherë nuk kanë pasur prova që udhëheqës nga shtabi i përgjithshëm kishin dhënë urdhër për ndonjë ndalem apo rrëmbim. Dy rastet të vdekjeve që janë në hetime ka ndodhur gjatë 24 orëve të fundit në Prishtinë. Njëri rast është raportuar nga një femër, e cila sipas raportit të policisë ka vërejtur në rrugë një person të shtrirë. Njësiti policor dhe ekipi mjekësor ka ndalë në vendin e ngjarjes, ku nga mjeku kujdestar është konstatuar vdekja e viktimës dhe me vendim të prokurorit trupi i pajet është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion. Edhe në rastin e dytë, rreth orës 13 së mërkurës, është gjetur e shtrir viktima mashkull, ku nga ekipi mjekësor është konstatuar vdekja e tij dhe më vendim të prokurorit, trupi i pajet është dërguar në IML për obduksion. Pas disa muajsh para lajmërimit është një raport i fundit i mbështetur nga UKB-ja ofroi prova të forta statistikore se katastrofa humanitare në Gaz po shndërrohet në një krizurie të shkaktuar nga njeriu. Raporti i mbështetur nga UKB-ja ka rritur presionin ndaj Izraelit për të përmbushur përgjegjësitë e tij ligjore, për të mbrojtur civilët palestinez dhe për të lejuar furnizimet e duhura të ndihmës humanitare për të arritur tek njerëzit që kanë nevojë. Zyrtari më i lartë i UKB-s për të drejtat e njeriut Volker Turk tha në një intervistë për BBC se Izraeli mbante një faj të madh dhe se kishte një rast të besueshëm që Izraeli po përdorte urin si një armë lufte në Gaza. Turk tha se nëse vërtetohet qëllimi, kjo do të përbënte një krim lufte. Ministri i Ekonomisë i Izraelit Nir Barkat, një politikan i lartë në partinë Likud të Benjamin Netanyahut, i hodhi poshtë para lajmërimit të Turk si të pakuptimta dhe një gjë krejtësisht e papërgjithshme për t'u thënë. Por një varg i gjatë kamion është ngarkuar me ndihma që nevojitën dëshpërimisht në rripin e Gazës, po qëndroi në anën egjiptiane të kufirit me Rafa. Ata mund të hyjnë në Gaza vetëm përmes Izraelit pas një serie kontrollësh komplekse dhe burokratike. Turk dënoi sulmet e Hamasit ndaj civilëve dhe ushtarëve izraelit më 7 tetor, përfshir rrasjen për dhunimin dhe marrjen e pengjeve. Por ai tha gjithashtu se asnjë palë në luftë nuk duhet të shmangë përgjegjësitë për veprimet e saj, duke përfshirë çdo përpjekje për të ndaluar furnizimet me ndihmë nga njerëzit që kanë nevojë për to në Gaza. Studimi është raporti më i fundit nga një rrjet ndërkombëtar i respektuar, klasifikimi i fazës së urisë ushqimore të integruar, i njohur si IPC. Ai u siguron qeverive, OKB-s dhe agjencive të ndihmës të dhëna apolitike për të matur shkallën e urisë. Shikoj se ndëruar ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve, ndërka që në vazhdim mund të ndishni dhomat e specializuara në Haku po vazhdon gjykimi, procesi gjyqësor, da i Hashim Thaçit, Kadri Veselit dhe Recep Selimit. Faleminderit për vëmendjen.